Ndërkohë, policia e Kosovës ka bërë publike disa lloje nga arsenali i armëve që kanë gjetur gjatë kontrollit në disa lokacione e objekte banimi në banjës të Zveçanit. Sipas tyre bëhet fjalë për gjetjen e 10-ra qindra armëve të llojeve dhe kaliberave të ndryshëm, uniforma dhe pajisje logjistike, përfshirë armë ushtarake të kalibrit të rëndë si granata, zolla, mitraloz e kalashnikov. Ndërkohë, për shkak të situatës, ende edhe sot po qëndrojnë të mbyllur ora pikat kufitare në Bërnjak dhe Jarinje. Në anën tjetër, së paku